83 vjet, valla që tash ti munis, të Ferizaj shkojnë kom. Gjithë me kuaj, Gjithë me kuaj. E këto e ka marrë djali për qef vetin. Del shëtitet me to, hec, një sahat, 2 sahati, ja lanë kom të vallahi si kur thëmijës. Shumë i urtë, s'ka hajvan ma i urtë se kjo që ta thëmija e lëshojnë ka një herë që sajde. Shëndetje për krejt, jena në fshatin Cërnil bashkë me bacin Osman Muharremi, a? Qysh je? Po, faleminderit. A je mirë me plis të bardh, me kali, Mirë je, po, shyqyr. Me shnet? Mirë, mirë jem, mirë. Kundra vjetëve, mirë jem bëllë, vallaj, tash 2 vjetë janë Sa i ke bo, 63, a? Jo 63, po 83 gati. 83. Po, vallaj. Me kallëzu heq? A? Me Ja, kallëzu mirë, heq? mirë jem shyqyr, mirë, elhamdulillah. 83 vjetë, vallaj, që tash ti munis, të Ferizaj shkojnë kom. Në kom shkon, Pasha a? Zotin. Nashti, ma mërmenja, se s'po thëmë, po, ma Ka do mërmenja. Zoti Nuk e ki tutna forcën. munis me shku, në kom moj me shku, Bravo të se kom. kam problem. Na e pom kalin rrugës edhe unë nalëm thamë se mas i ka kalin këtë shpi ka diçka aty. Ani, bofshi hajri. Faleminderit, Që Zoti. sa e keni këton? Këto e kemi vëllai, që një 3 vjet. 3 vjet, a? Këto ja keni ndrejq venin ekstra, a? Po, veç për këto. Apo na kallëzon pak? Djem të morën aty ma maraka. Jo vallahi unë për do tjerë kual jem kon marak kur kom mujt unë me punu. E këto e ka marrë djali për qef vetin. Për qef. Po vallahi, veç mi hip në shal, del shëtitet me to hec, një sahat, 2 sahati shkon tej në mal atje, me to në shpinë. Ta na vjen, e vjen këtu e lën edhe. Ja lanë kom të vallahi si kur thëmijës, kur të vjen pej rrugës, ja lanë kom të vjen aborr atje të qeshmja, ja lanë kom të e fshine, e ndreqe e më lënë, ta na bje këtu e lën. Marakli. E marakli. E ti në vakt tondin a e kon marakli? Unë e fort jam ko marakli, A i ke vallahi. hyp edhe ti në shal? Jo, mi hip, ja, A veç ke pas me veç punu? me punu me ta. Sa vjet Ker. me punu me ta? Ka, ku punu shumë, te që një 10 vjet, unë gjithë me ta jam konë. Gjithë me kuaj, Gjithë a? me kuaj. E pas ka një farë traditi kjo puna Po, kuajve. edhe na kanë vy bocet neve. Na kanë vy kali se kena pas punë, atëherë tokën e kena punu. Va, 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 va. Po, A shpenzon ky hiq? Po vallai e shpenzon. A han hiq? Po, edhe nuk hanë mos është të nejtë shumë, nuk hanë. Veç Me punu, han ma shumë. Me punu, veç bëri ma shumë. A lëshojmë pak që tu të shomi? Po e lëshojnë apo të na... Tani probleme Po, shtia. tani ma mirë se ngucëm hiq. Pengucëm hiq, u bo. Se të na qëtë punë me shti mrena, po vakia i më mërzitu nejtë mrena, jep, shkon, del jashtë. Nuk fillet hiq, a Po, dhe. Se këta edhe të nejtë mërziten. A, gjumi e marka. E, I urt? I urt shumë, shumë i urt, s'ka hajvan ma i urt se kjo që ta thmija e lëshojnë ka një herë që sajde, e lëshojnë për jashtë, e binë mrena, apet e i urt është shumë. Mashkull a femën? Je mashkull. Mashkull. I shtrejt sa me kushtu kjo? Valloj, s'po di çka me thonë tash ata pi blindu që si të shtrejt janë këta. Që po alë veç për qef. Po ko gjë shtrejtën, po sa të i bjen e dishe. Kështu racën a e një hiq?